Einxhel dhe Dagz të pandashëm xhirohen në përqafime dhe puthje me njëri tjetrin. Einxhel dhe Dagz janë një prej çifteve të krijuara brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Teksa DJ Njor është larguar javë më parë nga shtëpia Einxhel prej kufinalen duke u renditur e treta. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas daljes dyshja po kalojnë shumë kohë me njëri tjetrin dhe postojnë së bashku foto vazhdimisht. Në festën e mbrëmshme ato hyn live për ndjekësit e tyre duke u shfaqur në momente intime me njëri tjetrin teksa dhurojnë shumë dashuri së bashku.